Ai më do? Ai s'më do? Ai më do? Papa e dia. Ariel, mjaft fole budalloqe. Unë do ta shoha të përsëri. Sonte, la fazani e di ku jeton ai. Ariel, të lutem. Ke ndërmend të zbresh nga rreth dhe të zhytesh në ujin e detave në vendin e lindjes. Po më thuaj deri te kështjella e tij. Pastaj Flanderi do dalë në sipërfaqe për të tërhequr vëmendjen. Shtëpia jote është këtu po.